jam tuaju gjatë ditës dhe ata vetë, i kanë hedhur poshtë akuzat e vetëvendosjes. A u habitët që pasi që ju ishit në videon e parë dhe në dytën, këtë herë ishin djem tuaj në këtë video të vetëvendosjes? Për mua është pak e habitshme pse vetëvendosje manipulon këtë formë. Para së gjithash, si partinë pushtete edhe si qeveri e Republikës Kosovës, e vërteta është se ai terminal nuk është i yni, s'ka qenë kur, është manipuluar edhe përpara me te. Është një firmë slovene cilë është hapur këtu. Djali imi madhi është bashkë drejtori asaj firme, sepse një slovene drejton firme në Kosovë, por në asë një rast të të qështë asë përnarës të melusë i saj. As aksionar i bje? As aksionar nuk është. Por punon në një kompani e cilë e ka një terminal, një kompani slovene cilë e ka një terminal në Kosovë? Punon me pagë. Pra nuk është ditë dhe aty ka shumë pra tematika ishte terminalet, një tjetër përpjekje e vetëvendosjes për të vënë fajin tek ish pushtetet, ka thënë që do t'i shtetëzoj të gjitha terminalet doganore vetëvendosje. Po një gjëtë tjilë dhe ka thonë dhe për para, ajo mund t'i shtetëzojnë, vërtet mund të themeloj terminalet publike, nga Ministria Financave, por asesi të shtetëzoj firmat private, sepse është firmë private, ajo mund të ndroj veprimtarin e saj, ose mund të bëjnë veprimtarin tjetër, mirë po nuk ka drejtë që qeveria të bëjë shtetëzimin, për ndryshe në qofë se fillë.